Po s'ka gjë procesi retorike që u shtruat në përgjigjen e fundit që Kosova nuk rrezikohet nga asgjë. Në fakt, nga, si për mua si gazetar që kam ndjekur situatën, por edhe nga institucionet e Kosovës, nga kryeministria dhe nga presidentja, Kosova rrezikohet nga kriminalet serbe në veri, zoti Rama, nga bandat kriminale serbe të cilat ushqehen drejt për drejt nga zoti Vučić dhe nga kriminalet të cilët janë të sankcionuar dhe nga Shtetet e Bashkuara. Kosova kërcënohet sipas institucioneve të vetë Kosovës nga këto banda të cilët kanë dhunuar në mënyrë sistematike KFOR-in, policinë e Kosovës dhe 10 gazetarë. Zoti Rama, në këtë konferencë ju nuk e përmendët fare këtë rrezik që vjen nga bandat kriminale serbe të ushqyera, më falin, nga Beogradi. Qartë. Banda kriminale ka në çdo shtet botës dhe me banda kriminale lufton çdo shtet i botës. Mund ta flasim këtu? Ha? Folet? Ashtu. Do pak ujë? Jo, nga gota ime, mos kime rak, po mund si edhe në gotë tjetër. Bire një pak ujë djarit se u pati problem. Atere, banda kriminale, kanë gjithashtu edhe botës dhe banda me banda